Kryetari në Ramush Hadin e kesa në takim, dhe patëm një takim misur, edhe diskutum për temat veteranve, për listë veteranve, ku ai u shpre i gatshëm për mëna ndimun, saj për këtë ligjit vlerat luftës, që mos më shkel këj ligj, si me parlament, si me protesta, dhe ai jam ju bashkanëzit në juve, dhe asfar dhe vendimi dhe asit mërë në ju, dhe jam i gatshëm ju bashkanëzit juve. Zotja Radina i mbrëm, ka bërë një lloj kërcënimi, po e quajmë publik arsye kryeministrit Albin Kurtin lidhje me vërtetësinë e asaj se sa veteran, sa pjesëtar ka pasur shtria qelimtare e Kosovës, dhe sa tha se do dalin rrugën, nuk do ta lejojnë të futen zyre, e keni diskutuar edhe këtë çështje bashkë me të? Po, e kena diskutuar, kjo tema e veteran do bëhet politikë ditore, për shkoqe politikës, a janë veteran të rajshëm, a nuk janë të rajshëm, na nuk e dim aty, se na si organizohet, na nuk e na morë pjesë në verifikim të jynë, po u kozi gjire komanduse, dhe reso ka bozi gjire komanduse, këtë verifikimin të na është në regullë, dhe kjo proces është në gjithë, dhe me thonë, dhe ka përfundu në gjithë një herë, dhe me thonë, jenë shpot pa fajshëm. Zotri Lati, a jeni të gatshëm si OVLUQK të dilni në rrugë, të dilni në protesta? Në qoftë që e prejkë që të lisë sa dhe i lasë që është këj lisë, në kohë që e prejkë dhe nuk rritën pensionet, po dhe dolim e besoj që dhe parlamentin kena mi plëhu. A ua kërkoj këtë, Zotri Haradina, që të mobilizoni, le të themi kushtimesh në një farë mënyre? Jo, nuk e kërkoj, po tha që farë dhe vendimi që të mërë një tha jo, tha unë e tha, kam e kohë tha mëro pa juve, tha edhe kam i bashkanëzi, tha që farë dhe vendimi tha që mërë një jo, tha edhe kësë eshe tha kam i ngritë edhe në parlament, që mos muhi e këj legjë edhe murit rruga minimalit, që është për veteran, po edhe sot netëm që edhe në valet për deshin pak mi shpur dhe i tru, të arsorë të vërtet nuk e di, të arsorë kanë mu verifikur në valet të veteran të dëshmurët, dëshmurë është dëshmurë, është i vdekën e kohë vërnaj, së ardhë mu verifikuaj. Zotri Lati... Saj përket të na organizatës, saj përket lisa është në regull, se ka bo zinëgjiri komandu, se ka bo verifikimin, edhe të na është dëgjon në regull. E përmendët, Zotri Lati, që nëse... Zotri Aradimi ka thënë që qëfar do që ju të vendosni, a i do t'ju mbështet. Qka ju do të ndërmerni në këtë rast? Ose si është në pozicion e qeverisë? Do të shkoj tutje? Qka ju do të bëni? Na do të presëm, dhe e so të shumë që apo bojnë qeveria, na e na kohën këna posit të akim me Zotin Albin Kurti, fatua në ushtrusit dhe tyre, si ka thonë që në këtë lesë mes me prekë edhe më rritë rruga minimale, na s'kena diskutu fore për verifikim. Qka ju ka thënë Kurti? Po e thërën ambasodet të huja se u që unë shkjetë në komë, e tani e thërën në ndërprej takimin në gjysë, o me të pak mi vazhdu. Sërë bëtë jutëm, se duhet kemi kujdes njërë në cësit shprejme. Fatëm Klinohu ju ka thonë që ligjën nuk bëhat mi prejkë, sa dhej dhe asë që kjo ligjën nuk bëhat mu prejkë, dhe rrugat minimalet duhet më rritë. Pra takimi ka mbet në gjysë, me qenë sa e ka pas një angazhim tjetër? Po, po. Do të takoni? Po, besaj që njohën që të vjenë do të mu taku. A keni aranxuar diçka me që kryeministrin e kemi ende në Norvegji? Nuk e di vullnet, nuk kam parë diçka që në një informatës që jetë këthyër, ose jo. A keni të konfirmuar takim sërish me të javën e ardhshme? Jo, s'kena konfirmu hala, po besoj njohën që të vjenë, kena mi posta takim edhe mi përfundu për shumë takimin, qka për në thetë. Zotri Lati... Sa i përket vlerat luftës, neve si organizat, neve nuk na interesan arritet numre, a zvogluet numre, a shkën gjykot, a shkën gjykot, neve na interesan në bëjt vlerat e luftës, edhe kena mi bëjt dhe në pike në funit, në kohë që prej këtë lisë, sa dhe i lësë që është këj lisë, na kena mi bëjt që të që duke pa këtë pozicion që ka Zotri Kurti, presni që do të ketë një marveshje, sa e përket kësa qështje, apo protesta do tjetë rrugë e vetme? Te këshirëm të ashtë apo banë me parlament, ku të që në parlament. Me qenë se përmendë, një takim kam betë në gjysë, cilat janë pritjet pak tënë? Po. Cilat janë pritjet e juja? Besoj, që nuk besoj që rrugat minimale kanë më rritë, besoj. Edhe mos mu prejk veteranët e luftës se u bo hitë kjo ditë për ditë të bo për veteranë, se për ju konverenë politikës, se
edhe ky lidhës që është pak i lodhën, nuk është i mirë fillë ta manë që shdojtë, po dhe tomi... Dhe ju keni kërkuar që të bëhe ndryshime. Zoti Lati, kam një pyetje shumë konkrete, se vetë sa e patëm pak momente më parë, një deklarat të 2 marsit vitit 1999. Kush konsiderohet veteran i vërtet? A varet krejt prej cilës periud ka vepruar në kuadrë të ushtrisë qirimtare të Kosovës prej fillimit e deri në mbarim të luftës, sepse Dardan Molliçaj i Partisë Socialdemokratike Demokrate, po e quan kryeministrin Albin Kurti veteran të rrajshëm të ushtrisë qirimtare të Kosovës. Në qoftë se na ke përcjell në fillim të këtij edicioni të Infomagazine, se patëm një deklaratë të zyres së të ndjerit Adem Demaçi, në cilin ata ofrojnë dërheqjen e tyre si zyre pikrisht me datë 2 mars të vitit 1999. Atyne e takojmë një statusin një pjestore se pjesmas, për namun se ata e kanë bomi kontribut, po flasë Albini, e ka dhonë një kontribut të ushtorë së konë, por një kontribut vogël e ka dhonë, për namun sa u ka qenë që aty, e takojmë një pjestore se pjesmas, ju veteran që shushmë njësat veteranve, po aja petë nuk është të jeshtë e ju njëse na nuk e kena bo, nuk e kena bo verifikime. Ne ka bo zinqire komendu, sa dëmë dëmos, atër e ka bo veteran, na se kona, ashtë ako shkile, pak, po të na, se është logistika, është mjekësia, janë për shumë ullështorë, dhe më thonë atë atone, kam zhu statusin, e saj përket neve organizatët, se na është në regullë, po që dujnë komandant të zonave, të brigadave, që dujnë për shumë minja soj punë, le të hina, ja është qeshtë e tyne, nuk është qeshtë e junja. Pra në këtë protest eventuale, do t'jeni të përfshirë gjithë veteranët, ata që kanë emrin në këto lista. Pra ju nuk bëni dallime, ata që janë lista njeni si veteran apo jo? Jo, të na nuk bëni dallime, a orë veteran e rajshëm, a surë veteran e rajshëm, se na nuk e dimë ashtë i rajshëm, a surë të rajshëm, dhe i rësa ko statusin e njërën, edhe që kota e ka qitë mirë në regullë këtë do, të na është në regullë, zdo që është në regullë, edhe na këna me mbrojt interesat e tyne, dherën mund sot kena tako. A do të pranoni mbështetje politike, me qenë se këtë rast kemi një përkraje politike, kreu të AK-s, do të pranoni që subjekte politike që bashkan gjitën, apo do të arruanit pasër si veteran? Na, Ramos Haradini, aji është komandant i zonë, na nuk e nëzhejmë përshamu si lideri partijës, na e nëzhejmë përshamu si komandant i zonë, se dhe me thonë, aja ka po verifikimin në zonë të vazinit, dhe me thonë, edhe qdo zhënë për shambull që dojnë pa morë për asyush partit, se kohë dhe vetë vendu, se kohë në PDK, kohë në Aleon, se kohë qdo kohë në kohë është orë. Po, Zotilat, ka pas edhe... Po, ka pas edhe veteran një të vërtit. Sa është kjove drejt karshijuve të tjerve që vërtit kanë luftu në një mënyrë, apo në mënyrën tjetër kanë dhenë kontributin e tyre për shqirimin e vendet? Të na është në regullë. Të ju është në regullë. Mirë, falenderit shumë. Edhe për ne është në regullë, në që pëse është për juve në regullë. Falenderit shumë që ju kishim në të lidhe të drejt për drejtur në Infomagazin. Hade, ju përshëndes, hade, falenderit. Falenderit që të mirat. Arbresha, du të presë.